You've taken my disguise. You want me to be just me. Now I'm ready, life. You forced me back to basics. I have lost my instincts. My back hurts, and my pelvis pains like thunderbolts. Remind me who. Përshëndetje YouTube-i, Hajde. edhe mirë se erdhët. Te videoja që është hedhur sot, kam thënë që po përgatisim Andin për operim, do heqë dhëmballën Nesër, këtë, po, këtu. dhëmballën e sepse pjekurisë, është nesër. duke dalë se dhe s'ka vend. E kemi shpjeguar pak a shumë. Sot po marrim masat për nesër, do më thënë bëm pak pazar tek po, pak turku, pazar. që të kemi gjëra në shtëpi për të bërë supra, për të bërë gjëra, duke qenë se do ja dedikojmë tërë vëmendjen tonë Andit Të këto ndjem special. këto ditë. Shyqyr që nuk jam as në punë, që kështu të paktën do jem në shtëpi gjithë javën. Po. Dhe Edhe? morëm sa çona ke turku, Po. për më hongër edhe sot bukë, se sot gjithë këto ditë më hongër bukë normal se Edhe nesër do aish mëngjes, se të tha jo ha normalisht tani nesër, tha. Edhe kështu. Po e tregojmë se çfarë morëm një po, pazar nisim të shpejt. Nga buka. Po. Buka turkut. S'para marrin, po kur shkojmë e marrin. Unë nuk e kam qenë Nuk është ashtu. shumë ja. Fileto pule, gjysë kile marrë s'morëm. Sa ishin aty? Tranguj. Morëm këto të voglit, tha herë si me këto. Ra me dy mendje. Edhe Ky unë- donte këto të Edhe unë mëdhenj. dosha këto. Këto e kam shumë qef. Këto. Edhe me qesh së mur nesër, i thash për çdo gjë Hajde që t'ja blejmë ti. për çdo gjë që kërkonte thosha po. Jo, them për diçka jo. E, Po tani kush e di çe ke kësaj kërkuar ti. Morëm Sallat shalqi. edhe shalqi. I sa shumë. Pse? Uj. Ujë. Ka edhe ujë marrë puri jo këtu. Që është? Kërpudha. Po. Po, Morëm dy speca. speca. Sa kishte rënd çmimi i perimeve. Në vërtet, Po, se mos e të hiç ka qenë. Specat kanë pas qenë Shumë shumë, shumë është 50. Specat kanë pas qenë 1,50 euro, ishin për 1 euro. Morëm një salam Kosovës, Po, po një, kështu. I Prizrenit është. po. Ky, tham ta provojmë, kishte edhe suxhuk, po unë nuk jam fan se suxhukut, që kështu Morëm salsiçe. pomodorinet i kemi, morëm Këto tomate, këto tomate që që më janë kruja. super të mira. Po, gjithmonë. Morëm një salcë kosi, sepse i... Kos. Nuk e di pse. Kos. Morëm një kos tham, ndoshta hajmë në mëngjes apo bëjmë diçka. Një salam që e marrë dha këtu ku shkojmë. Salsiçe. Po salsiçe. Unë salam i them Po i gjithë. mësoj shqipen. Boronica, unë salam i them, po nuk ku di unë se të them se Okej. po për salsiçe. Ca, ca. Morëm dy pako para. Besoj se në këtë hera parë që i marrim në Gjermani. E dyta. E dyta. Babi jo. mua kur nuk më ka lënë që ta haj fara në shtëpi. Gjithë jetën time i urren si procedurë dhe thot vetëm njerëzit pa punë rrin dhe hajnë fara. Ja, hej, po i drejtë ka, po edhe në pa punë të jemi. Por bamje. Bamje, unë i haj këto, edhe pse s'kena bo kur në Gjermani. s'kena Po, bo në kurrë. Gjermani s'kena bë se s'kemi gjetë. Morëm një makaron të vogël të me shkronja kështu për mu që ndoshta bëjmë Po, supë të bëj supë nesër, me perime Po. edhe me fileto pule. Po një tomate tjetër si ajo që do gruaja kështu si i ka të vetë ato ato recetat e huaja kështu i ka të vetë. Një Një, lakër, një lakër, se na kanë mbaruar të mama vjerës. po tjetë. Edhe morëm edhe një çamore tjetër sot këtu. Tomate. A, domate e tharë për Po, sallat. po, vaj ullir. Sa ndraj domate. Cinin. Që Një kemi cin, kjo nuk ngrënë. është cin fare, nuk e di pse unë e zgjodha. Jo, jo, Po kjo kur është një, pufe. a? Puf, Po pufi pufe, po ndoshta ato cin. E po di Mos gjë, më unë shka di unë dora, serda unë- fare unë- Po atje. unë e mora. Në vërtetë? Unë serda Edhe një fare avokado. atje. E morëm kështu. Edhe këto kushtuan 51 euro. Gjitha këto. Edhe nesër na kanë zënë çik tensioni i Po, Andit. sepse faktikisht jo se ky është muhabet, po mu më vje. E kam shumë problem, më vje me vjell shumë. Domethënë kur bëhet diçka kështu mrena, kështu, e kam fort problem. Edhe se di se si të shkoj situata nesër. Vetëm për këtë jam kështu. Je i tensionuar, nuk je i tensionuar që të bëjnë ilaç edhe do ta hapin gojën kështu, do ta Po, mbaj. ah, Aha, ta më bëj. fal, më fal. Harrove? Rrua. Edhe në bëjmë bojnë e shumë, të rrish kështu. aaaa. Do të Nuk e tregojmë kam problem për atë. po, Deri thjesht. tani, me dentistët, se nuk pa kemi treguar si procedurë, me dentistët jemi goxha i kënaqur. Po. Andi ka një dentist të vetin, ai ka vite që e mban dosjen Andit që kur ka Gjithë janë kështu, kështu janë gjithë në të jo. Unë s'kam akoma dentist, unë nuk jam regjistruar edhe më doli nga mendja që të regjistrohesha sot. Edhe bëja mirë që të regjistrohesha në një dentist, Po, se nuk kam. varet sepse kur kam un problemin, pastaj s'kam vend ata. Pa ja mos e, ka, ka këtu, ka, kena plot që njohim kështu tash, po unë ke ky kam pas regjistruar në fillim edhe këtu kam ngel. Edhe jemi të kënaqur. Po, di nga Për pak anglisht ai, Procedurat për pagesë pagohen vetëm mbushjet estetike, do të thënë gjërat estetike pagohen edhe Po. pse janë me punë të vesh gojë kështu, kurse heqja me sa pyeta unë radhën e parë ishte pa pagesë. Tani ne nuk e dim sepse nuk kemi pa pagesë, dhënë që pa pagesë. për këto, 100% pa për dhëmbët e pjekurisë. Edhe Edhe kjo kështu. është e gjitha dita sot, nesër filloj ditë e re, me unë me mu krang. When sage brings the light of spring, Jo, jo, nuk ka shekrim, mo. dove and sparrow sing. Through the light that the sun will bring, reborn. Thoughts are creeping on the wall. Swallowtail heeds the northern call. And the last of the frost will thaw. Reborn. In the warm of the spring, I recall everything once more. Heavy air and the smell of rain. Muddy grasses across the plain. Red-winged blackbird song refrain. Reborn. In the warm of the spring, I recall everything once more. As the winter comes to pass, every one of us is home at last. Every leaf, every blade of grass, reborn. Qoj si ai, do bëj skenar. Of the spring, I recall everything once more. In the light of the sun, everything and everyone reborn. Tubi, jemi nga dy ditë më vonë, Andi e hoqi dhëmballën. Dje e bona. Po, po s'kemi folur. Shfryke, shumë, shumë, Shifeni si është po. shumë shfryke. Sot po ikim për kontroll, për nesërmen, dom, të nesërmen, dje, do më thënë të shohim si ka ecur ecuria të gjitha. Edhe Andi ka frikë më shumë sot se sa dje, sepse sot mendon se do ja vrasi duke qenë se e ka plagën e hapur të tëra. Edhe jemi Ai çik do të e kontrolloj. Po, edhe jemi pak kështu si të emocionuar. Do ju themi më shumë për operimin si ishte si kështu, kur Andi të flasi pak më kollaj. Thjesht, deri tash çdo gjë ka qenë super mirë, shyqyr Zotit, çdo gjë ka vajtur mirë, me ilaçe me të tëra, por shumë mirë. Kam më shumë Wish qejf. that I could find the words to describe you now. As I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you. We've been through it all. You're the one who understands. In a world where hope grows thin, you've completed me. And the story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. The one Kush është çuar sot nga krevati, kush e ka Hajde. Liruar vendin, mua nuk më besohet. Burri. Burri që është. Oh, Që është se sëmurë. i pse mu më shkruaj goxha edhe më kallin me thënë drejtën. Kam pikë. T'ua tregojmë pak për operacionin e Andit të dhëmbit, zgjati shumë shumë pak. Çfarë E kohë? prisja të zgjaste shumë, nuk e di pse mu fiksua që zgjaste gjysore Shumë ose njerëz edhe mund 40 ta thonë minuta zgjat një orë. ose 20 kështu. minuta. Jo, ai doktori ishte e çau, e preu në fillim, se unë isha aty në dhomë se isha përkthyesja e këtij. E preu atë pjesën e mishave, fap, e nxori për një herë. Po, Dhëmballën, pastaj E pjesa qepi. më e vështirë ishte qepja. Andi nuk donte të rrinte se i vinte për të vjell, ai i vuri dhe këmbën një sekondë të duar që ta mbante sepse donte të lëvizte se s'bën, ai ishte me gjylpër edhe i thoshte qëndro, qëndro, merr frymë me hund. Me hund, me hund i bërtisnin po atë. mbaroj, me zi mbaroj. Mbaroi pastaj dolëm, ishte totalisht i trullosur, por hipi në makinë, me vrap ka dalë që aty asnjë fjalë, asnjë kështu, vajti te makina e hipi. Po këti që ata ki goja që. Po, atë gjën gazën. Që shu ta, jo Një si tip nape që ta E, vënë që mos kështu. të rri dhe i plaga. Sa hipi në makinë se që bëra një gjë gabim. Jo, s'bëra asgjë gabim, po më tregonte rrugën, se isha unë timon. E mirë, vajtëm te farmacia të merrshim ilaçet. 5 euro ma bënte. Faktikisht bën 10 euro ilaçet. Sepse t'japin Jo, ilaçe mbrapa. Thash, po merr lek, thash, si, nuk. I mora ilaçet, pastaj i blëm ilaçet, të jepshin amoxilin, do më thënë kështu antibiotik edhe ibuprofen për dhimbjen, shumë ilaçe të mira, ku gjatë forta ato ibuprofeni ja qetësoi dhimbjen. Ha, çfarë do Edhe të asë tjetër? tjetër kaq, edhe kam nejtë shtri. Po. Edhe shtri kam nejtë, shumë pak kam lëviz. Vetëm supa. Më dhem, rrallë herë, më dhem fatikisht rrallë herë dhe pine ibuprofen. Supa vetëm, sot është pak më mirë, dje ishte shumë e enjtë, me sot është pak më mirë. Ishte operacioni lehtë? Po i lehtë ishte thjesht, Rekuperimi mirë ajo atje ti s'majnë më ngjas, Po, njerëz ma operacioni më ishte- ngjar kur operohet. Si imagjino 10 po 10 minuta, çfarë kohë shkoi? Po, edhe na kështu na përcolli. Po. Po, a ishte lehtë rekuperimit, dhimbte, të bezdiste, është gjë më e keqe që ke bërë në gojë. Ose në tërë trupin. Rekuperimi po, operacioni jo, ama rekuperimi po, shumë i bezdis. S'kam pas problem për të hëngër, se s'kam pas oreks, ama shumë e bezdisme, se unë fli nga kjo ana, shumë e bezdisme, është, fort shumë. Unë i kam shërbyer, i kam bërë Po, bre, kam bërë maksimumin gjitha, tim. i ka. Shpresoj të jetë i kënaqur. Edhe po si ishte? Nuk paguam asnjë gjë, Po, kod për info. Jo, e mbulonte, jo se s'paguam, e mbulonte siguracioni që Andi ka Po, për, se është në- për punën. Zakonisht to nevojën që ka personi për shembull. Po, emergjencat, në sakt, sepse Andi vajti me emergjencë, duke qenë se kishte dhimbje, prandaj Alan dhe Edhe termini. dhomi ishte duke e dalë, takimin s'kishte ai hapësirë ku me dalë dhe do të heq. Do më thënë ishte urgjencë për nga ana e doktorëve. Edhe kështu nuk paguam Edhe po asnjë gjë, vetëm ilaçet paguam 5 euro një, 5 euro një, 10 euro të dy. Nga kjo anë, edhe po e diskutoja me Andin që në Shqipëri të vjen frikë me u smur, po s'pati lek. Se mendon sa Ne, lekë nga andej shtëpi, këndej, gjitha, lekë, po gjitha. Edhe kjo është edhe po i thoja që parë të ka marrë, të ka marrë jeta sociale e Gjermanisë nuk lëviz as. Ka marrë për poshtë. Ama nëse këtë kisha nevojshme me bo, do të bo edhe Ka dhe tjetrën e ka Shi problematike, Pavarësisht se por të ririn të fikson pak gruaja thot, se mos merr infeksion, mos merr infeksion. Kujdesi, them pi ujë shumë, kujdes, ta Po, deri tash kontrollojmë, është ta dëgjoj, shplajmë, ta bëjmë. Po është shumë mirë. Po, deri tash jemi, e shumë mirë. Po. Edhe mua më morën në punë, në më morën telefon për punë dje, por thash jo nuk vi, thash sa është burrë smur. Jo se isha në punë, do më thënë donin të më fusnin një turn ekstra, Po. por thash nuk kam mundësi të vi edhe nuk u mërzitën fare, më thanë ok, thanë, në marrë që të Po mërziteshin normalisht ato se- morën në orën 7 mëngjesit edhe Po, tash në orën 4 4, ditës, po. Kështu ishte. Edhe kështu morëm të rrogën. Në qoftë se jeni në Gjermani dhe nuk doni që të keni dy llogari bankare, në punë bashkëshortja mund të vëj IBAN-in e burrit ose burri IBAN-in e gruas, kod për info. Mund ta bësh pastaj edhe me dy. Po, ndë ne persona, duhet t'i kim ta ndërrojmë, ta bëjmë me dy që të dy ta përdorim kartën. dy po. person, Po. si thuhet, italisht thuhet me cointestatario, nuk e di si Po kështu thuhet. është, po me dy, domethënë Me dy persona Një që e IBAN, dy kanë. persona. Po. E duhet i kem të interesohemi te banka, duhet ta me bëjmë dy. dhe këtë. Kismet ndoshta. Po. po. Kështu jeta. Kemi qenë deri diku mirë. Po është Shyqyr shumë mirë, Zotin. Po dalim qi pra erë pastër. Po po s'kemi vëmë edhe dalë. në një Dje thrifting. ishte për kontroll, ishte shumë mirë, jo tham. Po, je, po jo tham dje. Po. Operacioni ishte mesatarisht i lehtë, por në qoftë se keni ndërmend t'i bëni, sigurohuni që të keni një njeri afër, të paktën t'ju shërbej ditën e parë, që t'ju ndihmoj ta keni afër, Po, edhe për është- mbështetje morale, është- edhe për kështu. Po është pak shumë Je shumë i rënduar. Po je shumë i rënduar dhe me vërtet pjesa gojës u të bezdis është shumë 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 e E bezdis. ke nevojë të paktën Me gjë kam ditën vetëm shtri as si gjë nuk kam bo. Dje as sot as si gjë nuk kam bo, as ditë që u bën operacion, as si gjë nuk kam bo. Vetëm kam një shtri, erë si ka bo gjitha, më ka shërby me sup, me luk kam kështu nga pak. Dje vajtëm çik bashkë në market, sa vajtëm ta hajtë se du t'i kenë shtëpi se nuk jam mirë. Ta, Nuk edhe. nuk risha dot edhe 2 minuta shkum, që imagjino shkum nga Nga doktori. nga doktori, ishim nga doktori, shkum nga marketi pak, 2 minuta më dëgjojnë thash të lutem, thash ikim se nuk Kështu njerëz. Andi po shërohet, Po. unë grua model, bravo. Bravo. të shku me Ando. Edhe kështu, në qoftë tash, në qoftë se keni ndërmend ta bëni operimin, Ashtu që mundo, për qef, që mundo, se keni ndërmend, po mundo, jo, se ka inshallah mos njerëz, të raft. mundohuni që t'ikni vetëm kur është urgjencë, që ja dhe mos pagoni se lek janë. Normalisht kush shkon për urgjencë shkon se e, nuk është gjë që duhet më u bo. I'm just a boy who's been happily avoiding everyone. Get nothing done. And nobody else in Asnjë gjë nuk bëjmë interesante. Kam gatuar këto ditë vetëm supra. Edhe mora tek Aldi, mora limona gjëra shumë interesante. Mora një avokado, thash po ja bëj Andit me limon ta haj dhe mora një tigan. Kam kohë që dua të ndërroj këto, t'i marr të tëra inox edhe po bëja muhabet me mamin e Andit, edhe ajo i ka të gjitha enët i ka vetëm inox, nuk ka kështu nga këto jo të ngjitshme, jo kështu ashtu. Edhe më tha mua, kur ju thoja unë juve merrni inox, nuk dëgjonit juve. Më shanit mua. Si të flasim mamat, edhe tash edhe unë me inox. E gjeta këtë fola me ChatGPT-n aty një orë tek Aldi unë me ChatGPT-n, tu e pyet që a ja vlen kjo firma, ndej këndej, po më tha mere se, GPT s do e blesh. po, mere se është shumë e mirë, tha. Edhe kështu, këtë mora. Ta lajmë, të bëjmë salmonin, të gjitha, që nga goxha e rëndë, që nga kur të nxefe me Andin. Ti pjeku. Bame, bame. Ti bie kokës, bam, bam, bam.